Colorado Cafe Albania, duke qenë se më duket që si absurde t'i tregoj parceletat një nga një, do t'i bëj me seri, do më thënë duke treguar 10 parceleta çdo ditë ose çdo javë, ku diun diçka tjetër. Atëherë seria e parë e parceletave është kjo. Çfarë është një idiot? Okej. Një pyetje që shumë shpesh na i bëjnë. Ndjali, babi, çfarë është një idiot? Dhe babai. Një idiot është një person i cili përpiqet të shpjegojë idetë e tij në mënyrën më të çuditshme dhe të gjatë, që një person tjetër që është duke dëgjuar nuk mund ta kuptojë. Nuk mund ta kuptoj. A më kuptove ti mua, ndjali? Jo. Justifikimi. Shefi i tret një punonjëse në zyrën dhe i thot: përse të kanë parë duke ndalur nga pjetoria në orarin zyrtar të punës? Punonjësi: po shef, është e vërtet, po unë shkova ti them banakjerit që këtë tutje nuk do të më shohësh më të në lokalin e tij gjatë orarit së punës, pasi ju ma keni ndaluar këtë gjë. Dhe ai në këtë rast zonte të më qerasë me një teke, pastaj më një tjetër, dhe kështu ju e dini si shkojnë këtë punë. Barceleta tjetër i alkoolizuari. Mjeku hyn në një dhomë spitali dhe sheh pacientin e tij duke pirë një shishe raki. Mjeku pra po piti, po sikur mos e dje që nuk do ta lejë përfundimisht alkoolin pacienti. Është e vërtet, doktor? Po ja, thash ta festoj shërimin tim nga alkooli. Lidhja. Pse Bjondja kur ulet në kompjuter me një litar me vete? Sepse mundohet të lidhet me internetin. Ka për lidhje. Rrotullimi. Një pianes ishte ulur në një lokal që në pikën e mëngjesit dhe pasi kishte ardhur nata, ai nuk po çoi për të shkuar në shtëpi. Pasi nuk shkon në shtëpi, i thot banakierit: tani u bë vonë. Mirë, pianesi ishte aq i pirë sa që i rrotulloi çdo gjë që shihte përreth. Pasi të shkoj unë në shtëpi, po pres që ajo të vi tek unë, dhe i thot pianeci. Ja kthem pianeci. Katunari në autobus. Një person hip në autobus dhe njëri ndez një cigare. I vjen fotorinë dhe i thot: more shok. Pa nuk e shikon tabelin që thot shok qytetar në Lodh Duani. Po muj, si nuk e shoh, po ajo nuk e thot për mua se unë jam katunar. Edhe kjo si ishte gjë, mund të ishte përmirësuar. Fshatari në taksi. Një ditë fshatari hipi në taksi, por si hera e parë që hipte në një makinë, erdhi ai që po shifte shoferin që po lëvizte marshin. Më vonë shoferi doli pak jashtë dhe kur u kthye e gjeti fshatarin në marsh në dorë dhe e pyeti: po pse e shkule marshin nga makina? Fshatari u përgjigj: po ti i e lodh me e shkul gjithë rrugës dhe nuk e shkul rrugës nas se ta shkula unë. Mirë se erdhët në Shqipëri, Barceleta Radhës. Ç'kemi? Nga ishe? Nga po shkon? Ore, sa e ke rrogën? Meraku. Një burr kishte një dyor që po rriste grua dhe i kthet gruaja dhe i thot: po boll mu burr, sot se u lodhe. Gjetje e vrasësit. Lepurit i kishin vrarë shokun dhe shkon e vërtet me të madhe në mes të kuvendit të kafshëve. Flisni mor legena, kush dreqin e vrau? Të gjithë kafshët urt qetësi kur dëgjohet një zë nga fundi. Unë e vrava, i thot Luani. E po mirë ja bëre legenit se nuk i rrinte prapanica në një vend. Vjera pyet dhëndrin. Barceleta Radhës. Vjera pi duan dhëndri jo. Vjera pi alkool dhëndri jo.
Vjera, je feminist? Dhëndri, jo, mirë, Vjera, mirë atë herë, thot, ti qënë ke perfekt s'pas ka s'një defekt, Dhëndri, por kam një defekt, thot. Çfarë defekti? Gënjej shumë. Normalisht. Urdhër. Ishte një budalla që po hante fare, dhe I bie një farë në tokë. Budallai ngriu, hiq fare. Budallai ngriu, më të thash, hiq fare, nuk lëvizte. Pastaj budallai hodhi një farë tjetër dhe I tha, ndihmoja atë të ngrihet. Të leta radhës bashkëbisedimi, qerosi, më duket se më ra një fije floku në gjellë, qori, pash, shurti, po, se nuk e dëgjova, sakati, pushoni, se jo nxjora me shkilma për jashta. Një djalë I dërgoi të dashurës së tij një SMS. Lusim përdorimin e këtij numri. Lusim përdoruesin e këtij numri të martohet në mua. Menjëherë personi përgjigjet, nuk keni kredi të mjaftueshëm për këtë opsion. Duke ndetur mbrëm në të dashurën jashtë, ishte ora rreth 12 të natës. Zemër, kam ftohtë, po më thoshte e dashura, dhe çfarë do? Një çup? Do një si gjupi im tani? Po, zemër, mirë. E ke parasysh tregun e rrobave? Po. Fiks të dyqani I parë majtas, e kam blerë këtë unë. Në shko, nesër dhe blej edhe ti një. Kusuri. Barceleta radhës. Shkova tek tregu I Lazaratit, I thash një plake. Më bëj 1 kile domate. Ajo më bëri. Sa bëj nënë? 12 më tha. 1200 më tha. Urdhëroi lekët. Nuk ka nëna të vogla të bëj kusurin në shash. Nuk ka nëna të vogla të bëj kusurin në shash. Kjo ishte seria e parë një emisioni që do të qasë shumë, domethënë sepse Barceletës marrë në një tjetër, jo. Nëse ju pëlqeu, bëni like, komentoni dhe na jepni mendimin tuaj për këtë emision. Nga visi, ciao.